Artur Zoto, ish drejtori i përgjithshëm i burgjeve, kishte zgjedhur të mos ishte në sallën e gjyqit në seancën e të entes, ku prokuroria do të paraqiste pretencën ndaj tij. Duke pasur përballë vetëm avokatin mbrojtës, prokuroria e çështjes Elizabeta Imeraj kërkoi një dënim me 5 vite burg për ish zyrtarin e burgjeve. Sipas prokurorisë, nga gjykimi rezultoi e provuar se Artur Zoto ka konsumuar veprën penale të korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë. Përmes një voluminoz, Imeraj i tha trupit gjykues se i pandehuri Zoto ka marrë një rrëshfet prej 2 milion lekë të rinj për llogaritjen e tenderit të burgjeve për furnizimin me vezë dhe bulmet. Bëhet fjal për një procedurë pa negocim që daton në 31 maj 2016, bazuar në provat e paraqitura në gjykim, me të cilave qendra përgjime telefonike, prokuroria pretendon se kompanitë pjesëmarrëse në tender binin dakord paraprakisht për fituesin. Skema ishte bërë e zakonshme, thuhej në pretendencë, referuar faktit se kompanitë pjesëmarrëse kishin një historik me drejtorinë e burgjeve. Sipas organit të akuzës, rolin e ndërmjetësit për dërgimin e shumës së parave e kishte bërë Ilias Labi, ishtë zëvëndës drejtori burgjeve. Labi ishte bashkëpuntori drejtsis në këtë proces, duke e këthyër dëshmin e ti në njën nga provat më të forta kundër Zotos. Javën e kaluar, Prokuroria për Krimet e Ronda ledzoj konkluzionet edhe në procesin e vetëshuar të këti gjukimi, me të pandehur Ilias Labin dhe 4 biznesmen. Për zëvëndë e Zotos, akuza kërkoj 5 vite burg, po për shkak të bashkëpunimit të ti me Prokurorin, kërkoj 5 e këti dënimi. Që nga nisja e këti procesi, Artur Zoto kam bajtur qëndri mohues në lidhje me akuzën e ngritur në dajti.